Yep, passionately to learn in order. The South Pole Luna Mobile Lego Bang Bang. Të me mua dhe është Jona Majmune, përshëndate. Jona Majmune, përshëndite ke, përshëndetja. Falë mirë. Si të hamë pak një kuli, kuli të kuli. Në së dy, që e disat mukshët, ju se dhe një kelle. Përshë datë me bebe. Djam, kalëzaj, Floran. Floran, që më është me bo kisliu, ja më është mulin kalëzaj. Po, më është mulin. Shuk, edhe. Djama, e që kellu pak këtu përzoj, jetë vishë, është të një zdi ka kërë në këshë. Floran, të nëbi. Ti dytë në të jetët. Ane kumë shizurëm ki ka dhash du valo. Ane kumë shri po apet sa apet maqet. Ti një të level sa ujëm. Unë në sotin level më kam. Në dytë, porin. Jo. Po pa shaldo. Të rejetën. Po. Ane bjën dhejtën. Të rejetën unë kam. Ane bjën dhejtën porza. Së është në dhejtën. Po rrëm shuk. Më si besu një kërë. Qa po bre shuk. Ti kalu dhe t'liu, ja. Po prejtë për e dalë dhe kushet, prejtë dhe spurë. Dhe i sa ndrejqet, shkojnë dhe jatarë. Undraq. Dje. Dari, undraq. Shkojnë dhe jatarë. Marësë në fëtyrën dhe bukurë. Veç ka shukë. O, zemra po të më mëshru. O, s'kom lëftu mati. O, pasha jetën. O, kuk, ka jemi lëftë. Po ma gjume. O, ma me kona i ditë, di kërë më pështilë goja, a më të mafsh. Po du me fledrë pak, mame. A që i lëftë jam. Ja. O, shëku jam, Floran, ku jemi. Ajde të. O, thëmë. Ma ka shti një modë bëmë. O, dhe milë. Po shë figo këtë ore. Aja, hypi, kalero. Jepi, pasha, kalero. Ku shë figo këtë ore, kush? Puse këta. Po puse. O, edhi, laptopi, u pëtë dhivre laptopi. Edhe këtu është loja frikshme. Ku? Ska pori. Me hi. Kja shpil. Dhe kjo shpil, dhe kjo shpil e dita e past. Vaja, e gore. Djam, a gënë në bëzë. Rëmë shu këto. O, Florent, që ku morë. Ne istra ma qëto, djam. Së loj ka nërë. Dymi, ka i gore ka bënë asë, pas por isë gënë asë dy loj, ka si të në përë. Po, sëllë. Për menimin të më gjemi kësha morë 5 vëtë. 2000 like për qëtë videon. O, që kjo mërë. Slim, o, jo. Ava, 2000 subscribe. Jo, budoz, jo, signa. 2000 subscribe, 2000 like. Start gaming, gjem. Së subscribe nërë për qëtë videon. Ske, për në ske, nësë, për në së përri. Henëm gjem. Për më zbaj gori nërë, për sënë, suj. Një ma gjinu me ko një shëk shqiptor në ive. O, një një shqiptrice nore. Një. O, që to, djam që ka me morë. O të zifra. Djam që në që ka me morë, djam. Që në që ka me morë. O të zifra, bre. Ku është mëraj? O të lisha në. O fëtërend. Ore. U, që prebebe. O, burë. Se më morë. Bo të morë i kynar. Së në që me të da. Farë më që. Kjo se ka morë së kërë. Mura. Mur vlaçko ky. O, pa i fort. Që që ndryshe këm. Se këm si tonë. 2000 lojka e nërë. A po? Po, henëm. 2000 lojka për që të vidonë. Në istra, me në gjithë po pras me lukë qëtë. 2000 lojka për që të vidonë. Gjam në istra, s'ka me që të video. Gjdo të premë të më një gjithë të më. Në ka pak, në ka... Gjdo një jovë. Gjdo një video një jovë. Në ka pak, s'më në pigri, për s'këna mundi. Ta vësë më në mja po karakter. Që ma qështu një vëgjë? Që këtë është të jemi morë? Ja, qëto është këmë dështë. Po, qëto këtë dështë? Këtë vëgjën? Që rrugën qështë? Jo, na ljake. Unë e këmë qështu? Që nati? Noti. Këmë rëpërshet në noti? Dë noti, një të qështë kja.
Tredjen igjen i fløy. Og tredjen. Jeg må bo i knæri. Jo, këtë më nga me kom busën. Hajde, kush du shdruja me? U dhjem që akë një. Kush akë mëre? Kjo shdu shdruja jeme. E ma që... O, jo, jo, jashtë, po thome, jashtë, ja, që me di. Jashtë, edhe në kush është. Mami, je. Kukë s'ka të më kopë që kjo. U, që i ka bosh. Së kjo, djem, double kill, double kill. Një kill. Djem. Vish... Po në se nëjnë, po ja. Vish po, djem. Djem, vish po. Ja, djem, kur këthuj më na folj, po shkëm shumë pota, shumë pak jetë, dhe më këthuj, tash dhe më këthuj të vene. Kjo... Motherfucker! Hajtë se unë e i kotër që po dalë. Debilat, debilat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Lenar! Ma kanë gubla, po ta them. Një shpiro. Nështë, unë e kam bili një kelës. O të dhisha, o të dhisha dhe... Opa, ove po më rëmë. Asë po më shka me më shkullë e kore më rëmë. Pa budala. Nishtër budal, jam i thëmë. E nërë, ku të rritër, qëfar profesioni ki që më bo? Futbolist. Jo, jo, po më të me punu e nërë. Po dhe futbolistë me punu? Po dhe mund është qëtër se. Edhe vërtenor. Po thëmë polisë që nërë, vërtenor. Jo, edhe, po, kështë më nërë, kështë i të më me i rëbët. Dhe në më suha të shumë, e nërë. E di, më kujdis për kovë, shtë vërtenor. E preshëm, gote pak. Djama se se dini ke luit ta zgot, godi 2 euro në zgot. Goti në arso prer. As landi lina, lugi da ge, lugi, lugi. Po m'pelqen, po m'pelqen, po m'pelqen. As një kjell s'nuk e ki. Po m'intereson. Po m'intereson s'do shumë. Yes, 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 për shkatru i jam. Yes, shkatru, shkatru, shkatru. Shka këtura. Eshka këtëraj! Eshka këtëraj, djama gëdinja! Eshka këtëraj! Eshka këtëraj, budoli! Po që është të thash? Të the eshka këtëraj! Thash! Për rranë shuk! Bum! Shkru në në kërë... O, që ka përë... Që thonë njërës! Ta! Këtë... Këtë... Edo në këmë po që të... Po e ki bo për mutë, lujnë. Së lujnë shëheqë. E ku shrej që pa lidhe? Po lidhe, lua ma mirë mbuta, këtë ja ka kalu për nojte. Kësh? Kësh? Lua ma mirë mbuta është për nojte. Bërta janë është. E na kërë më shku një të për. O, në istro, për... Ska të zërë bëtot. Dimi lojka për që dy dëhët. Skina lojka, në shumë 2-3. A të mërë dimi lojka për që dy dëhën i dëhën. Qa këmë shumë që ti ma herë ta? Dy me loj, ka përqe zi dhe. Se arrauso, ma mirë. A mutën qëtë! Të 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 mutën, ma. E nore, ko me ndrujit. Edhe ko me mbyllë kanolin. Kjellë të një. Dhe ma mirë se të beli luj. Ja, lakon, unë i këmë botë rakotër. Unë i këmë botë atë më dhejtë. Kërë në gratë të dhe me lupë për shumë. Gratë i vësë më sërtisht me më knoqë. A bëllinë. E shi njërë sërë, bëha jam. Këti dhe pëtë kërë, pëtë në gratë i e. Kërku në sërë. Shkune në komenta, ju pëtë në gratë i e. A fërtë nëjte. A fërtë nëjte, fërtë nëjte, gjëllë kujna. Këtë vajzore nëre. Gjëllë kosho, onë më së më bëllqenë fërtë nëjte. Lare, më po. Më shko me që asë një video me fërtë nëjte. Më së kë Kërë fërë të në gëtë në shërë dhe në shërë të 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 në shërë. Po vajdu se di mami se me time që i vajdu dhe thërona dhe noj. Mami, ma tropa, ma qëtë ma shumë tropa, ma qëtë ma shumë drrrr. Atë përdo të.
Så ikke sånn er det. Gå til dybom nå. Det er mye! Han ble ikke. Mye, ja. Barnet blir ikke, du kan si ikke mamma mi, gjør det. Jeg kan ikke måne ikke ta noe. Date med du. Ja, sånn sekund. Date med du. Jasmine, ta, ja. Jasmine. Så bra, jeg så. Jam. Mamma, men jeg skal bare like, share. Comment. Du må like på videoen jeg må sørre ned. Eller bare like, share, comment. Eller skriv med videoen til tida. Tung, tung.